Rikthehemi sërish me pamjen nga Seza Isuroi për ta përcjellur pjesën e dytë Bashkimi Borea. Ta kemi vlerësuar për xhirën e 12. Pjesa parë mbyll me avantazh prej 25 pikëve të skuadrës kampione, 56-29 në pjesën e parë. Kush është shënuesi më i mirë? Henry Steven në radhët e Bashkimit, e në anën tjetër me vetëm pikë dy shifrore Albin Berisha. Fillon këtu pjesa e dytë dhe çereku i tretë me sulmin e parë është Bashkimi, startues në këtë periudhë të lojës është. Shohim pikët e para në pjesën e dytë, 58-29. Jordan Caps shënoi pikën e 15 për skuadrën mysafire. Në parket janë në start Sylqa që është me topin, pastaj Albin Berisha, Ilir Shala, Rancher dhe me numërin 14 Lindi Shehu. E në anën tjetër është Mike Martin, Ujkan Karanezi, Jordan Caps, Hani Steven dhe kapitenit Qëndrim Biraj në startuesën e çereku të tretë. Tentim për 3 pikë, shumë i dobët në atë aksion në Boreas. Berisha deri në fund, lëvizje shumë e mirë e ti, 12 pikë për të, 31 të skuadrës së Bashkimit. Piraj, Karanezi dhe për tën e pason topin jashtë. Makasçi nuk shënon për 3 pik, vetëm 2-3 pik shë i ka shënuar Bashkimi, e vetëm një skuadra e Borea se vjet topin. Makasçi, Caps pa problem shënon në këtë aksion, 17 pik të ti, barazën Hani Steven, 60-31. Rancher është në sulm për Borean, 1-1 me Caps, dy fishohet. Sylqa, çfarë blokade e Jordan Caps. Fenomenal amerikani, 4 kërcime, 17 pik, 3 topa të vjetur. Dhe të shohim këtë aksion, fenomenal pasim për tabele dhe shënon Caps alley-oop. Konvertohet në pik kjo aksion. Shumë vështirë për ekipin e ri të Boreas. Pashullim në radhët e Boreas, Karanezi, let dhe sakt, 62-31. Me shumë gjasë kjo do tjetë një fitore e thell e Prizrenazve. Berisha për balë ka bërën, Berisha gjuën pasi që po përfundon të aksionit, asgjë. Dhe bëj është për Bashkimin. Martin, Martin
Biraj. Personale. Se falë në sol, mi Mike Martin. Topi për ekipin e Boreas. Kondërson, atje Karanezi e vetë muar, nuk pritë ndryshë që të përfundoj këja aksion. 66-31. Pika e 6 e Karanezit. Në pashën e mas në këtë aksion për ekipin e Boreas. Steven edhe këshënon. 69-31. Vetëm sa po shkon duke u theluar e përsia. Nuk ka nevoj që asë këtë ndo një time out. Berisha dherë në fond i vetë me basketbolist që poluan për ekipin e Boreas. 14 pik për të basketbolist me potencial në të ardhmen. Karanezi. Caps në tabel, nuk shënon. Rancher në kërcim, në mbrojtje. Tashmë ka realizuar double-double. 11 kërcime dhe 11 pik. Rancher Junior. Berisha e unë këtë top. Këndërsojnë Caps. Shumë i shpejt, pa problem. 21 pik të Jordan Caps. Sigurisht që do të përmisoj atë mesatarën e ti nëse luan derë në fund. Natyrisht, të temër 3 pik në anën tjetër. Sylqa kapiteni i Boreas nuk shënon. Jetë në gjemë këpën asë Rancher pasi u dy fishua. Karanezi derë në fund shënon. Shala, Rancher. Dente për 3 pik. Nuk shënën Shala. Kap topin Karanezi. Steven për 3-she. Shënën. Pa, fundohet që treneri Hekuran Husaj të ndalë pa këtë ritëm të shpejt të ekipit të bashkimit. Shekojmë rezultatin 76-35, vetëm 6 pik dere më tani. I ka shënuar skuadra e Boreas shumë dobet, ose shumë e fort skuadra bashkimit, si të doni. Pik dalim. Pra, 39, saktësisht. Pik për para. Skuadra e bashkimit që vetëm do ta vullos këtë fitore të radhës të shtatën në kampionatin e Kosovës dhe mundësi e mirë që ta te i kaloj Trepshën në tabel. Të tjetë edhe një lojë shumë e mirë nëse e rëndësishme për Kosha Verash pik dalim si të dëni.
Venqer, pasim i mirë dhe shënën pikët e para Rabusha. Demis Rabusha. 76-37. Caps let 78-37. Në të mirë të bashkimit në ndeshjen Sezai Suroi. Ta kemi vlefshëm për javën e 13 në IPS Superligën e Kosovës. Dhe si që dini e pat Caps letë se shumë 80 me 37. E si që shumë, si që isha duke thënë në cikë të Superligës, por jo vetëm të basketbolit, elitës e basketbolit të Kosovës. Mundin nishtë në ardë moshën me një shënën në piraj 82-37. Në të ndeshni në platformën më atraktive Art Motion dhe në kanalet të saja sportive Art Sport 1, 2 dhe 3. Shënon Berisha i vetmi që po luan 16 pikë të ti në radhët e Boreas. Isha duke thënë përveç Superligës, abonuesit e Art Motion do të kemë knatësi që të përcjellin saj përket basketbollit, edhe ligën e femrave, edhe kategoritë e reja, u 16, u 18, pastaj reprezentacionin e Kosovës në të gjitha ndeshjet kualifikuese për 3 vite të ardhme. Dhe po ashtu garimet në Evropë të Prishtinës për si vjet mund të ndeshni në Art Motion, po jo vetëm këto knatësi, dhe shumë e shumë sporte dhe ligat të tjera mund të ndeshni në platformën më të re, por dhe më atraktive kove të fundit në Kosovë. 1:50, nuk ka ndonjë interes që kjo ndeshje të zhagitet në një farforme. As një time out nuk ka kërkuar Krunoslav Krajnovic, nuk ka nevoj, ekipi ti është bëndshëm për para kundërshtarit Borea, i cili nuk ka tashmë dhe për krajën e lojtarit më të mirë të tyre Bečkova, që ka kaluar në ligën e parë te skuadra Fernikelit, që pritet të jetë një prej konkurentve kryesor për një kuadrim në Superligë. E Borea me këtë organizim dhe me këtë formë nuk e pret tjetër gjë përveç largimin nga elita e basketbollit kosovar, gjë që i ndodhi edhe edicionin e kaluar, por e përmenda që me wild card ose me ftesë speciale është inkuadruar në Superligë. Për herë të parë në parket është edhe Arlen Nikshi me radhat e Boreas me numrin 4. Përshini në krahun e majt të ekraneve, në anën e majt si të dëni, numri 4 pas në list i ri. Tenton Sylqa për treshe, nuk shënon. Vetëm një trepek është e kanë realizuar Lusaferët atë me i lirë shalin 4 në anën tjetër. Jo të veqotë bashkimi Palushi shënon pikën e 12. Njëri prej të re bashkët njëzme me pikë 2 shifrore. Palushi, Caps dhe Steven janë më efikasit dherë më tani. Tentim për 3 pik, Berisha 19 pik me këtë paracitje, qka po e 3 gërë në këndeshje. Po shijet që po bëhet fjallë për një basketbollist cili është i talentuar, por kur nuk e edhe ndonjë përkrahje tjetër, cilësia e ti mund të jetë në plan të dytë. Shannon treshe, Steven 26 pik të ti, më efikasi në parket. Treshja e 4 nga 7 tentime, mjafti sakt. Rancher në anë tjetër shkakton në gabim në hapa.
Biraj. Pa Lushin sa shpejt tenton, nuk arrin që të shënoj. Nuk ka pik as për Borean dhe mbyllët Qereku i tret. Të pa më shërshëm vendasit. Edhe në këtë Qerek shikoni rezultatin 87-44. 43 pike përsi. Përsia më e lartë ishte 45. Thi Qereku nuk ka çfarë të komentohet ose të shtoj diçka më shumë. Përmendam në të gjitha kategoritë, aspektet, si të doni. Skuadra bashkimit është përpara. Ja një statistik 45 pik. Pra më shumë se sa, një pik më shumë se sa ka shënuar komplet skuadra e Boreas. Vetëm 45 pik i ka shënuar nga kundër sulmet bashkimi. Kjo të regon për dominim, nuk kam se çfarë të shtoj më shumë. Edhe në aspekte tjera është bendshëm skuadër, më e mirë. Për shembull në pikët në trapez 66 prej tyre i ka shënuar. 87 në total 66 në trapez skuadra e bashkimit, kurse ekipi në Safir 34. Seria më e mire ekipit në Safir ishte 8 pikë të një pasnishme, kurse skuadra të mështare 17. Gati të filloj edhe Qereku i fundit. Vetëm 15 pikë shënoi ekipi i Boreas në periudhën para prake. Shumë mirë nëse krahasojmë me Qereku në parë, kur shënoi vetëm 9. Rancher. Gati duhet jetë për statistikë, ta kem shënon Rancher. 87-46. Pika e 15 e Amerikanit Rancher. Biraj. Nga gjusë më distanca. Shënon që në Biraj, kapiteni, 8 pikë të ti. Rancher në më një me Palushin. Lushin e Rancher, kërcer në mbrojtje Palushin. Kam përmendur në transmitimet tona të shumë stive nuk shënën Palushi, ka qenë pjesë e asaj ekipe që gjatë verës, pjesë e ekipe së Kosovës, pa dyshim që verës doli kampionë në divizionin C të kampionatit evropian, e që zhvillua pikërisht në kryeqytetin tonë. Kjo arritje i ka dhënë mundësi që kategorisë U18 në kualifikimet e radhës të luajnë në një divizion më të lartë, pra në divizionin D. Në divizionin B, më falni. Sepse kanë luajtur në divizionin C. Vizje mire Hajzeri që shmangë me dy këndështarve dhe këtë akcion të ti e përfundon Caps me pik. 27 pik të ti, tashmë më efikasi Steven dhe Caps, po shtyën me njëri tjetërin. Ja Berisha e përmenda, 21 pik të ti, shumë i talentuar kjo basketbolist. Caps shumë afër mesatarës të ti, i nevojitën vetëm në 2 pik të pa problem do të arri të në shumë gjas. Ja, këtu në këtë moment nën asistimin e Hani Steven.
që arriti bashkimin e tretë, nuk arritën që të përfundojnë këtë aksion me vjedhje të topit bashkimit. Në anën tjetër, Vrançer që ishte vetëmuar shënon pikën në 17, mbetet i vetmi me Berishën që kanë pikë dy shifrore. Shala është i vetëm me 7 pikë dhe nga 2 pikë Rabusha Shehu dhe vetëm një Sylqa. Tenton Karanezi, nuk shënon për e kap topin vetë, mbyllje dobet. Hajzeri, Karanezi, Karanezi deri në fund me kontakt dhe shënon. Pika e 10 e tij edhe ky. Tashmë bëhet basketbollisti i katërt me pikë dy shifrore. Nuk e kompleton me 3 pikë këtë aksion. Jetë e 5 me 5-10 e tepërt është kjo e përsi dashta duhet. Krajinovic ta shfrytëzoi këtë e përsi, nuk shënoj në 2 mundësi bashkimi. Karanezi dhe Steven ishën atje, isha duke thënë do të ishte e rëndësishme ndoshta që pak minuta të marrën edhe basketbollistët e ri të bashkimit. Caps shënon me faul. 97, ja, e ka arritur, ka te kaluar në fakt mesatarën e tij. 31 pik për Jordan Caps, që mesatarisht në ndeshjet e Superligës së Kosovës shënon 27 pik 4. Do ketë edhe një mundësi nga gjuajtja e lira. Shënon 32 pikë për të. Dhe për 3 pikë Caps kërcen në sonë, nuk shënon. Jordan Caps erdhi te bashkimi pas gjirës së dytë, pra në gjirën e tretë në atë ndeshje kundër Ponte Prizrenit i pam pikët e Vrançer. 19 pikë për të. Isha duke thënë pra Jordan Caps është bërë kosho shënuesi më i mirë, ani pse nuk e ka nisur që nga fillimi së numër të bashkimi. Ja, dhe një treshe i pandalshëm, 35 pik. Amerikani 23 vjeqar. Që kaluajtur në kolegjin në NCAA në ekipin South Eastern Louisiana. Që ka rritur ta këndel ekipin e ti edhe një treshe të pandalshëm vendasit. Erdhi pra Caps në momentin kur bashkimi ishte në seri të keqe prej 3 humbjeve radhazi dhe ardhi ati mëcë edhe atë fitore ndaj Ponte Prizrenit, skuadrës rivale nga ky qytet. Në ndeshje a i pati shënuar 28 pik.
në fitoren e skuadrës së bashkimit. Këtu shumë thellësisht po fiton bashkimi. Ka rritur kotën mbi 100 pikë. 104-55. E përsi shumë e thellë. Ajzeri Caps do t'ishte e tepërt po që se edhe kjo treshe të shënohej nga Caps. I vje dhe topi Brancherit. Ma kasi Caps 37 pik për të. Do të shohim se me sa pik do të mbyllë këndeshje. Ka dhe 6 kërcime dhe 3 topa të vjedhur. Martin, Hajzeri dhe Makasqi. Caps, Martin vet i vetmuar treshe. Askush nuk i ofrua 10 pik të ti. Edhe kë 5 basketbolist me pik 2 shifrore. Skuadra e bashkimit nuk është pritur gjë tjetër ndaj këtyre basketbolist të ri nga ekipi Boreas, ekipi Pejan. Martin alley-oop nuk përfundon me sukses. Do të ishte një aksion shumë i bukur. Kepse vjetë këtë top, nuk ishte i kujdesshëm Martin, edhe njëre vjetë topin. Martin, me ndohet qëfar të bëj, më në fund tentan për 3 pik dhe shënon. 13 pik të ti, 111 me 15, 112 me 55 me falje. E përsi të mërë sështë e lartë. Plot 57 pik dalim. Një seancë e lehtë stërvitore për bashkimin. Para ndeshjes së javës së 13 të 14 më falni, këtë pjesë e parë të kampionatit bashkimi do ta mbyll si mysafir i Trepçës. Kjo do të jetë një ndeshje shumë interesante. Trepçës do t'i nevojitet pa kur farë dyshimi fitoria. Pasi humbi atë ndeshin e kaluar, ose ndeshin e kësaj gjiroje, dje që zhvillua, ndaj Ponte Prizrenit. Pas 4 fitoreve radhës i Trepça ndalët. Minute 50 sekunda në ndajnë nga fundi kësoj ndeshje. Rancher nuk shënon. Kërcen Caps e dërzojnë për Makasqin. Nuk i ngutët. Tenton Caps për 3 pik. Tashme nuk kanë edhe shumë interes që t'luajnë. Shë një përparësi shumë e madhe. Rancher shkon deri në fund dhe nuk ka shënim. Do t'jetë në vijën e gjuajtjeve të lira. Rancher Junior, Patrick Rancher. 21 pik deri më tani, 17 kërcime, 13 në mbrojtje, 4 në sol për Amerikanin. Edhe ai tjetër që veqohet në radhët e mysafirëve, Albin Berisha. 23 pik, 5 kërcime dhe 3 asistime. Në tjetër 5 basketbolist me pik 2 shifrore, blokada atje për Murishin. Shënon në fund kapiteni
Sylqa ajë që bëri edhe blokadën 3 pikë për të. Martin Juriqi, Makasqi, Caps, pënuan për statistika, 37 pikë për të, i pa ndalshëm 39, me gjas do të arri edhe kuotën e 40 pikëve, po 41 pikë të Jordan Caps, e regulon në atë mesatarët të ti, sigurisht do të ngritët edhe më shumë. Dal nga dal fillon në umbrimi së prapa 6 sekunda, ende nuk ka përfunduar, është në rezultatin 116-61, 6 sekunda deri në fund, 55 pikë për para pra. Për të mos qenë në përësia më lartë, pasi që bashkimi në këndeshe ka rritur të ketë e përësi dirë në 57 pikë, përfundoj këtu ndeshja, 116-61, fitore e lartë e skuadrës e bashkimit, më e larta dirë më tani në këtë edicion për ekipin Prizrenas, që arriti një fitore shumë të rëndësishme për të dalë në vendin e 4-të. Në tabel, nuk është fitorja më e thellë, ishte Trepqa që në poshti Borean. Pikërish këtë skuadrë edhe më keq me 66 pikë dalim këtu. E mbyllim këtë transmitim direkt vetëm për t'ju përkujtuar Jordan Caps 41 pikë në këtë ndeshje. Ndërkohë nga 23 të ekipi i Boreas u veçuan Rancher dhe Berisha. Me këto pamje, unë ju përshëndes dhe juftoj që të vazhdoni të qëndroni me platformën Art Motion dhe me kanalet e saj sportive, e do të kemi dhe do të vazhdojmë transmitime tona direkte gjatë vikendit, por po ashtu edhe gjatë ditës e nesërme. Unë ju na jeti ju përshëndes dhe dëgjomi herave të tjera, tung tung.